jo, në kritikat, në kritikat e tua që ke për reality show, në një farë forme, e gabuar, lëvizje e gabuar, apo e zgjuar që Kristi ka hyrë brënda? Tashi, flas në këtë fazë. Jo, unë nuk dua të them gjëra të cilat do përbëjnë një lajm gabuar, sepse njerëzit i gjojnë to. U tha Roberti, kështu tha. Unë nuk dua të flas si prind këtu, sepse... Jo, si prind, tani, unë po flas si Robert, largohu nga prindi. Si Robert, në këto momente zëre se e publik. Nuk kam qënë dakord. Nuk e qënë dakord. Nuk është në habitatin e vetë. Mendoj që do ndikoj kjo reality show të kaj? Fare, a i është njëri me një ekulibër të pavarë. Unë jetoj ja këtu studio, më tani me ndaj dhe studion, jo vetëm për ditëshmërinë. Ne jemi një familje shumë që ruajmë disa vlera tradicionale që shpeshherë na kanë thënë dhe belgjët që e pëlqejnë si model familjar ku prindin në të gjitha aktivitetet e veta mbi të gjitha kulturore, se ne jemi si thua një çift. Unë jam gjithë jetën piktor. Qartë. Bashkëshorta ime është letrare, edhe kemi një aktivitet të ngjeshur të tillë. Orientimi jonë është muzeu, kjo, ajo, don, për ta thënë thjesht, kjo është jeta jonë. Okay. Dhe fit, okay. I kemi pas nga pas. Domethënë, duhet të themi gjë, jemi e kam Krisin edhe në aktivitetin më delikat që është përballja me vetveten time në studio. Edhe Krisi ka punë të veta këtu, punon këtu, edhe jemi domethënë aq mirë, debatojmë, flasim, kemi përplasje. Jo vetëm idesh, po edhe po. Mentaliteti, sepse është shumë i përparuar se unë, për të thënë vërtetën, fëmia nuk është asnjëherë si prindi, është më përpara. Kështu që unë i pranoj këto gjëra dhe besoj që aty Kristi as nuk do arrit të tregoj cili është, sepse është mbytur nga aq pak sa kam parë në Big Brotherin. Po. Kristi nuk e lën asnjë hapësirë, sepse jo vetëm jashtë paraqyqohet tmerrsisht, sepse është një model që nuk e duam neve, shqiptar, një njeri i lirë që thotë çfarë mendon në Shqipëri nuk funksionon. Po. Por, asimon që nuk funksionon bile.